Megjithatë, zonja Qeleshi, duket sikur as avokatët penalist nuk janë në ditët e tyre më të mira. Ne flasim për sigurinë e gjykatave dhe duket sikur flasim për sigurinë e gjykatësve, po ndërkohë po ju vjen radha juve të arrestoheni siç janë arrestuar një sasi e llatash me shqiptarësh, ndërkohë që kemi numrin më të lartë të paraburgosurve në Europë. Mos jeni ju të rrezikuarit të vërtet? Tani, siguria në gjykata, unë thash edhe pak më parë që siguria në institucion nuk lidhet vetëm me gjyqtarin. Gjyqtari është ke zyra e tij dhe kur del në sallë, patjetër salla duhet të ketë solemnitet, që të gjitha palët jo vetëm të ndihen të sigurta, por nga ana tjetër ti të respektosh dhe të kuptosh se çfarë do të thotë ti jesh në një proces gjyqësor. Dhe patjetër që pjesë e rëndësishme dhe domosdoshme e procesit janë dhe avokatët. Jo vetëm avokatët penalistë, por dhe avokatët e proceseve gjyqësore civile apo administrative, të cilat për hir të së vërtetës në aspektin e kozgjatjes sot janë ato që janë më problematika e qytetarëve shqiptar në raport me çështjet penale që kanë masa sigurimi që patjetër respektohen më tepër afatët. Neve kemi ngritur shpesh zërin si avokat sa i përket disa nga problematikave të sistemit, qoftë sa i përket le të themi siguria ka qenë çështje e kohëve të fundit ku patjetër nuk përjashtohen as avokatët, se ti mund të kesh një palë e cila konsideron për X arsye që nuk është e kënaqur me ty si avokat, sepse është çështje perceptimi dhe çështje autoriteti secilit prej institucioneve, pra që ne të respektojmë autoritetin që ka çdo pozicion, avokati, prokurori, gjyqtari në punën që kryen. Pastaj sa i përket elementeve të tjerë, ajo që ju i referoni, besoj është ngjarja e fundit për arrestimin e avokatit Ulian Bajrami, ku sigurisht ne kemi ngritur të gjithë zërin dhe në këtë rast të gjithë avokatët e Shqipërisë kanë qenë të bashkuar sa i përket qëndrimit për ndalimin e tij, në fakt s'ka qenë arrestim. Dhe ne e kemi sqaruar, ne kemi pasur pritshmërinë që për ne që nuk kemi diplom juridiku. Patjetër, për ju është njësoj, për ne ishte e qartë që nuk mund të kishte një ndalim që në fakt është bërë nga policia gjyqësore. Ne ende nuk kemi një informacion sot se si është trajtuar rasti sa i përket veprimeve të kryera, në një kohë kur nga ana prokurorisë Elbasanit është konsideruar që urdhri i ndalimit ka qenë i palishëm, siç qartazi ishte për arsye që ne i kemi trajtuar edhe në mënyrë publike. Dhe nuk dim se çka ka ndodhur apo çfarë masash janë marrë me personin përkatës. Sigurisht këto janë momente që tregojnë që trajtimi aq më tepër i avokatëve nuk është në nivelin e duhur, sepse kjo është diçka që s'mund të ndodhë asnjë qytetari të thjesht, aq më tepër një avokati për shkak të ushtrimit të detyrës dhe përmbushjes së funksionit të tij. Kështu që patjetër ne kemi ndjekur situatën duke bërë ankesat përkatëse dhe jemi në pritje të një reagimi të mëtejshëm institucional dhe me shpresën që kjo nuk do të ndodhë më. Tani problematika sistemi ka. Kam nevojë të ngecë të një fjalë që sapo thatë, me shpresë në sistemin e drejtësisë, në ligje, në kode, me shpresë. Tani ne gjithë jetën dhe në çdo aspekt ne ecim me shpresën që gjërat mos ndodhin, në sensin që ne marrim masat që gjërat mos ndodhin. Sepse brasja e një gjyqtari apo një avokati apo një prokurori mund të ndodhi dhe në rrugë, mund të ndodhi në një ambient tjetër. Ne shpresojmë që kjo mos ndodhi dhe është detyra jonë që të marrim masat që mos ndodhi. Domethënë, shpresa nuk është në sensin hipotetik, është në mënyrë shpreh. Jo, nuk ishte në atë sens. Ne kemi detyrimin që secili të marrë përsipër përgjegjësitë e veta, të punojmë së bashku për të kryer ato që janë, aq sa mund të japin kontributin ton, sepse kuptohet që ca gjëra nuk i kemi ne në dorë. Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë kanë rol kyç në menaxhimin e situatës. Ne që në fillim kemi kërkuar që të ngrihet një grup ndërinstitucional, të krijohet një protokoll sigurie për gjykatat, të jetë një grup gjithëpërfshirës, dhe ku të merren mendimet e shumë aktorëve, ku të merreshin disa masa që janë emergjente, që në dijenin time kanë filluar të merren, pra janë krijuar ato që janë butonat e sigurisë në përgjykata për njoftuar policinë e shtetit, po bëhet një, le të themi, skanim i situatës së detektorëve metalik dhe të skanerave në përgjykata, ku është konstatuar që shumica e tyre i ka pasur ose jo funksionale ose në gjendje të vjetër, të cilat duhet zëvendësohen. Patjetër pastaj ka masa afatmesme, ku ne duhet patjetër të kemi staf
sigurie që të jetë i trajnuar në gjykata, të di të përdor dhe të di të trajtoj situata problematike që mund ndodhin në një gjykatë. Dhe kjo nuk ka rëndësi është policia shtetit, apo është policia burgjeve, apo janë thjesht staf i specializuar. Apo është thjesht ajo që sajoj se mirë ta jepet bërca lek Ilirian Gard, po kjo nuk është çështje. Ilirian Gard nuk mbron në fakt, as sipas VKM-s, nuk mbron ambientet e brendshme të gjykatave, mbron vetëm ambientin e jashtëm. Policia shtetit qëndron një polic deri në orën 4 dhe pas orës 16 vjen Ilirian Gard. Domethënë nuk mbron fare, s'ka lidhje me ambientin e brendshëm të gjykatave. Ndërkohë, një shqetësim zoti Gjoni kur flitet për këtë sigurinë është e pashmangshme që qytetarëve të bjen mend fakt siguria juridike që është bjerë po aq sa siguria fizike në këtë vendin tonë. A ka një ecje në drejtimin